Qefu tu prap nuk një gjo. O nuk me vesh, futje gotë të briskun. Rilaks. E të mërshme. Qa ke ishte me parukeria e? Jo, jo. Dashurin ma ka kap. Parukeria? Po jo, më shef, jo. Po qa ta ka kap nëj tjetër? Po mirmi, edhe ti kap nëj qun tjetër. Plumi del me plum. Unë jam plumi. Po jo, më shef, jo. Ma ka kap policia! Sa keq po më vika! Po pse ta kapimi të keqin, pse? E kanë arrestuar për shpejtësi, ishte me 130 km në orë. Po ku po shkote me 130 a i varfrimi? Po te unë se kishte marrë shumë malli. Ka për ta morë akoma më shumë malli të ashtin se. Se do e rasin një 6 muaj në burg. Si 6 muaj, o shef? Nuk le 6 muaj beqare unë. Unë kam i jetë beqare, s'po them gjo. Merre shefin e madh thuaj diçka të lutem. Nuk e marr dot, nuk e marr dot. Ligji është i lloj për gjithë, ligji është i lloj. Nuk ndërhyj dot te njëri, të lutem. Po për mua, nuk e bën dot. Qat! Hajda! Ha mi plake! O, shef! Po bëshaka! Na! Hajdo! O, shefi! Mora për atë rastin që është kap me 130 km në orë. Po... Ha? Si? Me vërte? Mëjdi! Aj, se shkap 1.30, me shkap 1.31! O, shef, t'lutem, thuaj, mos e rasin burg 6 muaj, t'lutem! A, mona, shef, t'lutem, a ka mundësi, mos t'a leni 6 muaj mrena atë qunin? Për mu t'pakte në burun nuk kam dëryrë asë i erë, për asë i gjo! Në vërte? Rafsh! Ja, u zgjidh! Qa t'fa? Dhe ma një vitë! Na! Bëshaka! E 6 muaj dhe e manjë. 6. Po të shi me thonë drejten, aj shpejt nuk ecet. I herë kam me të aj shpejt, unë për ishte për halë. Po që halë i kishe? Kishte po plaka groshe pëftofi. Po të shi, nuk më zitohë robe aj shumë për i femër. Po pa na ke ngellë beqarti. Po më mirë beqarë dhe i lirë, se sa i fejum dhe i arrestum. Në! Sluta, më shef, do pojtë qa dush ti vetën dzire nga burgu? Qa duhe? Po... A? Qa duhe? Nuk e bë... Donti se... Se u mund thëmë bëdhe i qimë pomë pa këtu ati si pëndot! Nuk i pëndot se delë shkumë... Ana! Po, shefi! Po? Oh! Më falë! Më di! Po ti ishte me i tjetër në makinej, që do pojti? Me një tjetër? Me një tjetër? A ty më burg të kalbet shelpsira drejqi që ecën rrugë me shpejtësiaj. A i me mua se 50 nuk ecën, me këto tjerat 130. Thuj shefit, jo 6 muj, po burg të përjeqën t'i api. Ore, me këka qërë njëherë? Vetëm i ishte, unë thjesht pyta. Po e di, a unë s'mi bëna i mua këto. Kishin bërë dhe planet që konin Francë bashkë. Po mos u mërzit e mos u mërzit se...
Se ikim bashk në Francë. O, shef, jo. Po, unë për ty e kamin që mos t'iki bileta kot. O, po ne mund t'ikim të tre, o, shef. Vetëm t'zire nga burgu. Simi të tre. Qa t'be unë me juve në Francë, nga po? Apo? Ju t'pudhën ju në t'i bëj foto. Pa ja, o, shef, jo. Po, qa, t'pudhën mu me dashmi në tatë nga bësht t'i foto? O, shef! Po qëtësoj, qëtësoj, më regull, se do puthën a bashk. Pas ke humor burgu sot. Ma ka një ti dashur i jot. Me thënë drejten, ma kishte që e vitike e qifta tje në Francë. Po ikim ne edhe dy qifte, vetën gjithë dashur ti nga burgu, të lutem. Je gati ti me ma rezervu mu biletën qift për në Francë? O, që tani, o shef, vetën gjithë nga burgu edhe gjithë të personin. Por? Direkte! Oh, dhe këtë vishti? Alo. Homi plake! Bo gati se do ikim të frë!